Policia belgjike qelloi për vdekje mëngjesin e sotëm në Bruksel autorin e dyshuar të sulmit terrorist të mbrëmjes së djeshme, ku mbetën të vrarë dy tifozë suedezë, ngjarje e cila ndodhi teksa zhvillohej një ndeshje mes Belgjikës dhe Suedisë, njoftuan autoritetet vendase. Belgjika arriti nivelin e gatishmërisë kundër terrorizmit në nivelin e saj më të lartë. Një emigrant tunizian në një video në media sociale pretendoi se ishte autori i sulmit dhe se i përket Shtetit Islamik. Kryeministri belg Alexander De Croo konfirmoi në platformën e mediave sociale X se viktimat ishin suedezë, por nuk konfirmoi numrin e tyre. Sulmuesi 45 vjeçar Abdel Salem Al Guilani tha se ishte luftëtar i Allahut. Policia ishte në dijeni të tij që nga viti 2016, kur një shërbim i huaj policor e klasifikoi atë si të radikalizuar, megjithatë asnjë veprim konkret nuk ishte ndërmarrë ndaj tij. Nicole Demur, sekretarja e shtetit për azilin dhe emigracionin, tha se kërkesa për azilit të dyshuarit ishte refuzuar në vitin 2020, pas të cilës ai u zhduk nga radarët e autoriteteve, sapo i ofrova ngushëllimet më të sinqerta kryeministrit suedez për sulmin e tmerrshëm të mbrëmjes ndaj shtetasve suedez në Bruksel, deklaroi kryeministri belg. Një gazetë belge tha se kishte gjasa që viktimat të ishin tifozë sporti. Belgjika po luante në fushën e saj përballë Suedisë për fazën kualifikuese të kampionatit Euro 2024. Ndeshja u ndërpre gjatë pushimit pas gjysmës së parë për shkak të arsyeve të sigurisë. Sulmi me armë zjarri vjen në një periudhë me shqetësime të larta për sigurinë në disa vende europiane për shkak të konfliktit Izrael-Hamas. Franca po dislokon 7000 forca në rrugët e saj pasi një mësues u vra me thikë të premten gjatë një sulmi që presidenti Macron e dënoi si një terrorizëm barbar islamik. Pamjet filmike të publikuara në një faqe interneti belge tregojnë një burrë me xhaket portokalli në një skuter në një kryqëzim rruge me një pushkë nga e cila dallohen fillimisht dy të shtëna, të pasuara nga tre të tjera. Më pas ai vrapon drejt një ndërtese, qëllon dy herë të tjera dhe ndërsa fillon të largohet, bën disa hapa mbrapa dhe qëllon edhe një herë tjetër me armë. Një gazetë belge tha se një dëshmitar e kishte dëgjuar sulmuesin të bërtiste, Allahu Ekber, përpara se të hapte zjarr. Franca vendosi të forcojë kontrollet në kufirin me Belgjikën pas sulmit vdekje prurës në Bruksel, than mediat belge. Qendra e krizave në Belgjikë paralajmëroi publikun që të mos bëjë asnjë udhëtim të panevojshëm në kryeqytet.